Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se vini në lajmet orës 15 këtu në Top Channel, ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore. Prokurorët që po hetojnë dosjen e privatizimit të kompanisë Oshet e Çekët e Çes kanë thirrur dje në mbrëmje për të dhënë dëshminë e tij dhe shkëlqen Berishën. Emri i djalit të ish-kryeministrit doli në dosjen voluminoze me dëshmi që mblodhi Komisioni Parlamentar Hetimor. Rruga e pandërtuar drejt Gjinarit në Elbasan ka çuar në prang nga dy ish-drejtorë të përgjithshëm të rrugëve, Dashamir Xhika dhe Andi Toma, me urdhër të prokurorisë së Elbasanit u ndaluan edhe dy ndërtues dhe një mbikëqyrës, të cilët dyshohen se kanë kryer vjedhje dhe shpërdorim të detyrës duke shkaktuar një dëm të konsiderueshëm. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ishte të premten tek prokurorja e përgjithshme e përkohshme Arta Marku për të firmosur një marrëveshje për një hetim të gjithëtanshëm të grupeve kriminale me ngritjen e disa strukturave në prokuroritë e rretheve dhe të krimeve të rënda. Por nga marrëveshja, ajo që del është ngritja e një paraspaku, një strukturë që ligji nuk e parashikon. Një ish-polic grek është arrestuar i akuzuar si vrasës me pagesi. Shtetasi Devi Kasmi në Tiranë, ish-polici greku ka bashkë me armët dhe një sasi të madhe parash. Bashkë me të janë arrestuar edhe persona të tjerë që kanë organizuar ekzekutimin e 41 vjeçarit. Vrasja mendohet se ishte larje e hesapesh të trafikut të drogave të forta. Keq menaxhimi i mbetjeve urbane të qytetit të Pogradecit dhe fshatrave që ndodhen rreth liçenit kanë bërë që pothuajse i gjithë bregu, por edhe thellësia e ujit të mbushet me plastik dhe mbetje të tjera. Liçeni ku jetojnë shumë lloje shpendësh dhe peshq të rrallë ka humbur kthjelltësinë për shkak të ndotjes së madhe. Një ndërtesë betoni në mes të Voskopojës me shtëpi tradicionale me gur është pamja e parë që shikon çdo turist që viziton fshatin, dikur një qytet me shumë histori. Ndërtesa kontroversiale thuhet se është pjesë e një projekti rehabilitimit të zonës së banuar, por që nuk gjen miratim nga këta të fundit. Prokurorët që po hetojnë dosjen e privatizimit të kompanisë Oshet e Çekët e Çes kanë thirrur dje në mbrëmje për të dhënë dëshminë e tij dhe shkëlqen Berishën. Emri i djalit të ish-kryeministrit doli në dosjen voluminoze me dëshmi që mblodhi Komisioni Hetimor Parlamentar. Mbrëmjen e së njëjtës shkëlqen Berisha ishte në prokurorinë e Tiranës. Djali i ish-kryeministrit Berisha u thirr nga organi akuzës për të pyetur për çështjen e privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes. Thirrja e shkëlqen Berishës ju la detyrë prokurorisë disa javë më parë nga gjykata e Tiranës, që refuzoi mbylljen e çështjes dhe e detyroi prokurorinë të rihap hetimet për këtë privatizim. Privatizimi i OSSH-s në vitin 2009 tek kompania Çekë e Çes u bë objekti një komisioni hetimor parlamentar, në përfundim të të cilit socialistët thonë se shtetit ju shkaktua një dëm prej 414 milion eurosh. Socialistët akuzuan se procesi i privatizimit ishte fiktiv, me fitues të paracaktuar dhe me favorizime që vazhduan edhe pas marrjes së kompanisë nga Çekët. Shkëlqen Berisha dhe Sali Berisha u paraqitën përpara komisionit parlamentar, por duke refuzuar të japin dëshmi para Tauland Ballës. Nëse ish-kryeministri e cilësonte shpifës, djali i tij Shkëlqeni deklaroi se kryetari i komisionit ishte në konflikt interesi pasi ishte dënuar nga gjykata për shpifje në dëm të tij. Shkëlqen Berisha është një ndër emrat e rreshtuar në raportin përfundimtar të Komisionit Hetimor, shoqëruar me kërkesën për procedim penal për vepra të refuzim për të dëshmuar dhe ushtrimi i ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Top Channel i kërkoi një prononcim Shkëlqen Berishës, por nuk morën përgjigje. Djali i ish-kryeministrit përmes një postimi në Facebook deklaroi se aktiviteti, të ardhurat, puna dhe veprimtaria e tij nuk kanë asnjë lidhje me privatizimin e OSSH-s. Rruga e pandërtuar drejt Gjinarit në Elbasan ka çuar në prang nga dy ish-drejtorë të përgjithshëm të rrugëve, Dashamir Xhika dhe Andi Toma, me urdhër të prokurorisë së Elbasanit u ndaluan edhe dy ndërtues dhe një mbikëqyrës, të cilët dyshohen se kanë kryer vjedhje dhe shpërdorim të detyrës duke shkaktuar një dëm të konsiderueshëm. Andi Toma dhe Dashamir Xhika, të dy ish-drejtorë të përgjithshëm të rrugëve, kanë përfunduar në pranga si të dyshuar për shpërdorim detyre. Në masën e sigurisë arrest me burg apo detyrim paraqitje janë edhe 9 persona të tjerë. Prokuroria dyshon se të gjithë këta shtetas kanë shpërdoruar detyrën apo kanë vjedhur gjatë tenderimit të rrugës Elbasan-Gjinar dhe rehabilitimit të këtij aksi rrugor. Përveç Andi Tomës, ish-drejtori i përgjithshëm nga 2008 deri në 2013 dhe pasuesit të tij Dashamir Xhika, që drejtoi autoritetin rrugor deri në vitin 2017. Janë arrestuar edhe administratori punimeve Recep Tarba,
dhe 2 administratorët e firmës që duhet të kishte kryer punimet, shtetasit Kujtim Hysa dhe Agron Hysa. Në vendimin që Top Channel disponon thuhet se vlera e investimit kap shifrën e mbi 416 milion lek, por më pas e gjithë vlera ka shkuar në 500 milion lek, që duhet të investoheshin për asfaltim dhe vendosje sinjalistike. Por me gjithë fondin e konsiderueshëm rezulton se punimet nuk janë kryer. Ekspertët e pavarur të kërkuar nga prokuroria thonë se në total, dëmi ekonomik ka një faturë prej 170 milion lek. Sipas prokurorisë edhe 5 kolauduesit që duhet të konstatonin në përfundim të punimeve fiktive, se çfarë kishte ndodhur në terren, kanë shpërdoruar detyrën. Ata kanë paraqitur fakte të rreme duke përshkruar si ekzistues asfaltimin e rrugës, vendosjen e sinjalistikës dhe të bordurave anësore. Vetëm ekspertiza e dëmeve që kreu prokuroria për këtë rast ka një faturë prej 18 milion lek, që është paguar nga shteti. Dosja e Gjinarit është një nga dosjet që ka qëndruar pezullt për një kohë të gjatë në prokurorinë e Elbasanit, dhe kur ishte drejt mbylljes u hoq nga dora Armanda Xhaferit që ishte prokuroria që po hetonte. Kjo çështje dhe 2 dosjet për kompanin Kurum u rikthyen në netime intensive në më pak se 1 muaj më parë. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ishte të premten tek prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku për të firmosur një marrëveshje për një hetim të gjithëtanshëm të grupeve kriminale me ngritjen e disa strukturave në prokuroritë e rretheve dhe të krimeve të rënda. Por nga marrëveshja, ajo që del është ngritja e një paraspaku, një strukturë që ligji nuk e parashikon. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ishte të premten te prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku për të firmosur një marrëveshje bashkëpunimi. Objekti i marrëveshjes është hetimi i grupeve kriminale me ngritjen e disa strukturave në prokuroritë e rretheve dhe të krimeve të rënda, dhe që angazhon rreth 30 prokuror. Pjesa e tretë e marrëveshjes përfshin veprat penale të përcaktuara nga neni 135 fraksion 2 i kushtetutës. Këto janë veprat penale të korrupsionit dhe të krimit të organizuar, si dhe akuzat penale kundër presidentit të Republikës, kryetarit të kuvendit, kryeministrit dhe zyrtarëve të tjerë të lartë. Mirë po pikërisht ky është objekti i strukturës së posaçme antikorrupsion SPAK, që pritet të hetojë kundër korrupsionit në radhët e politikës dhe gjyqësorit, por që ende nuk është krijuar. Sepse siç thot ligji, prokurorët e SPAK-ut duhet emërohen nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, që është vetë i pangritur. Ndërkohë, ministri Xhafaj dhe kryeprokuroria e përkohshme Marku kanë rënë dakord që të angazhojnë prokurorë që do t'i nënshtrohen një kontrolli vetëm nga prokuroria e përgjithshme, pavarësisht se prokurorët e SPAK duhet i nënshtrohen vettingut. Marrëveshja parashikon se do të jetë prokuroria e përgjithshme, që 5 ditë pas firmosjes duhet të caktojë prokurorët në këto seksione të posaçme për hetimet kundër krimit të organizuar dhe në kuadër të operacionit Forca e Ligjit. Ajo që del qartë nga kjo marrëveshje është se Fatmir Xhafaj dhe Arta Marku po krijojnë një paraspak, një strukturë paralele por që nuk i nënshtrohet ligjit të SPAK-ut, institucioni parashikuar në kuadër të reformës në drejtësi. Mirë po çfarë garancish ligjore do të ofrojnë prokurorët që do të kontrollohen nga prokuroria e përgjithshme, në një kohë që vetë prokuroria e përgjithshme e përkohshme nuk ka kaluar vettingun. Kur prokuroria e posaçme SPAK ekziston për momentin vetëm në letër, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe prokuroria e përgjithshme Arta Marku duket se po japin të drejtë vetes që të veprojnë me kompetenca që ligji nuk ua njeh. Gara për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit ka hyrë në fazën më të nxehtë dhe përballja e parë televizive. 2 kandidatëve, Armand Duka dhe Bashkim Fino, ishte mbrëmjen e të enjtes në emisionin të paekspozuarit të gazetarit Ylli Rakipi këtu në Top Channel. 2 kandidatët shpalosën platformat e tyre, ndërsa nuk munguan edhe akuzat, tonet e larta dhe sulmet në adresë të njëri tjetrit. Armand Duka dhe Bashkim Fino, kandidat për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit, mbritën në Top Channel 30 minuta përpara nisjes së emisionit të paekspozuarit. Ata u shfaqën të tendosur me njëri tjetrin. Emisioni nisi i qetë, ku të 2 kandidatët u pyetën nëse politika ka përdorur Federatën Shqiptare të Futbollit për interesat e saj. Në asnjë rast nuk kam dhënë institucionin as për Edi Ramën dhe për asnjë politikan tjetër. Ky bashkë me pjesën më kryesore drejtuese të Federatës Shqiptare ka marrë pjesë në hapjen e konventës së partisë së vëllait vet, Agraria Ambientaliste. Blendi Klosi, e kalon punën me fushatën e Federatës. Po vazhdon me flet Ditmir Bushati e harroi ujtin e Greqisë, detin, merret me fushatën e Federatës. Debati u përqendrua tek delegatët që do të votojnë me shtat shkurt për FSHF-n, përfshirë edhe disa shoqata të regjistruara së fundmi në gjykatë. Fut edhe Lul Bashën, mik.
Mori telefon kryetarin e gjykatës. Shpejt të regjistrohen urgjent gjithë shoqatat, se na duhen në datën 7. E kupton? Do të themi gjithë Ore, ti që i pa edukat fare, po ne më të marrë. Jam shumë i qetë. Nga të kohë lume. Sa i qetë jam? E di. Unë kam tamam Po e shoh, po e shoh. Çfarë humbasur më? Po që edhe i pa edukuar. S'kam çfarë humbasur, fare. Dy kandidatët jo vetëm që nuk gjetën qetësi, por ata shpërthyen në akuzat të rënda mes njëri tjetrit. Ti 16 vjet ke abuzuar me futbollin shqiptar. Ti ke shtuar luksin tënd në zyrën tënde edhe të njerëzve atje. Ti harxhon 900 milion lek për Ti ke një rekordin e përsërisësh rekordin që ke vrarë shqiptar gjatë periudhës tënde më shumë se në luftën e dytë botërore. Pas kam vrarë. Gjatë vitit që ti ke qenë kryeminist, kështu do mana. Kam vrarë. Këtë ke rekordin e jetës ti dashur. Kur tregoj ortakëve të tu, ata i të kanë thënë duka i krimit dhe Klarinë Sejmurta. Duhet tregoj atij, se ata e krijuan Shqipërinë ashtu. Pas këtyre akuzave, dy kundërshtarët për presidencën e Federatës Shqiptare të Futbollit u ndanë me një shtrëngim duarsh. Një ish polic grek është arrestuar i akuzuar si vrasës me pagesi shtetasit Devi Kasmi në Tiranë. Ish polici greku ka bashkë me armët dhe një sasi të madhe parash. Bashkë me të janë arrestuar edhe disa persona të tjerë që kanë organizuar ekzekutimin e 41 vjeçarit. Vrasja mendohet se ishte një larje hestapesh të trafikut të drogave të forta. Devi Kasmi u ekzekutua nga një vrasës me pagesë nga Greqia. Efthimius, 41 vjeç, ishte kontraktuar nga një grup kriminal që operonte në Tiranë dhe drejtohej nga Aurel Hoxhallari, i cili është shpallur në kërkim. Gjatë arrestimit, vrasësit grek janë gjetur një sasi e konsiderueshme eurosh, që dyshohet se i kishte marrë si shpërblim për punën e kryer. Shtetasi grek është vetë deklaruar si ish punonjës i forcave speciale të policisë greke nga viti 1992 deri në vitin 2012, kohë e cila ai është përjashtuar nga kjo strukturë për faktin sepse është konstatuar si trafikant i lëndëve narkotike. Gjatë operacionit të koduar Enigma, policia arrestoi edhe Elton Lipajn, Malvin Dinellarin dhe Elton Hoxhallarin, të cilët ishin pjesë e grupit kriminal dhe kishin role të ndryshme për të siguruar mjetet dhe përgatitur infrastrukturën për realizimin e vrasjes. Ndërkohë, kjo është vila në periferitë të Tiranës që grupi përdorte si bazë. Policia gjeti në brendësitë të saj një arsenal të vërtetë armësh. Uniformat blu sekuestruan pistoleta automatik, sniper, municione, raketa hedhës dhe bombë me telekomandim, madje edhe një dron. Burime nga policia bëjnë me dijet se ky grup kriminal ishte një nga më të rrezikshmit që operonin në Tiranë dhe kanë qenë të dyshuar për disa vepra të rënda penale. Ndërkohë, gjykata e Tiranës la në burg 26 vjeçarin Mario Meshini, i cili ndodhej së bashku me mikun e tij Devi Kasmi mbrëmjen e vrasjes. I riu ka mohuar të ketë gisht në këtë ekzekutim, ndërsa hetuesit dyshojnë se ai e nxorri në prit. Drejtori i policisë së Tiranës, Ardi Veliu, tha se po hetohet kush ka qenë porositësi i vërtetë i vrasjes që ka kontraktuar këtë grup kriminal. Sipas hetimeve, Devi Kasmi kishte konflikte të hapura për pazaret e kokainës me Domart Konjarin, një eksponent kriminal i kërkuar nga drejtësia franceze. Arbion Aliko u dënua me 13 vite burgim për kundërshtimin armatosur ndaj policisë së shtetit gjatë aksionit të vitit 2014 në fshatin Lazarat. Së bashku me të u shpallën fajtore dhe bashkëfshatarët e tij, Gurgas Skënderi, i cili u dënua me 11 vite, Enrik Skënderi dhe Alfred Proko me nga 10 vjet burg, por Arbion Aliko, përpara se të shpallej verdikti, hodhi akuzën ndaj policisë së shtetit për aksionin e parë kur policia hyri për herë të parë në fshatin Lazarat. Sipas tij, pas ndërhyrjes, policia kishte rrëmbyer drogën dhe ua kishte shitur atë trafikantëve. Arbion Aliko, së bashku me të vëllan, është në gjykim edhe për një dosje të dytë, Lazarati 2. Ai akuzohet për vrasjen e efektivit Reneas Ibrahim Basha, i cili u qellua me armë zjarri pas një plani të një grupi të rinj që donin të merrnin në kontroll fshatin. Kërkesa e opozitës për të ndryshuar kushtetutën në pikat që përcaktojnë zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm është refuzuar nga ana e maxhorancës. Nisma e opozitës zëfill nga sherri për zgjedhjen e prokurores së përgjithshme të përkohshme. Një ditë pas seancës së ndezur parlamentare, opozita ju rikthye qetësisht punës në kuvend në mbledhjen e përbashkët të Komisionit të Ligjeve dhe Këshillit të Legjislacionit, ku prezantoi nismën për ndryshime kushtetuese për zgjedhjen e një kryeprokurori të ri të përkohshëm. Konsiston në 3 çështje. Emrimi i një prokurori të përgjithshëm jo politik, emrimi i një prokurori të përgjithshëm me veting dhe përcaktimi i një mekanizmi zhbllokues. Opozita e cilëson zgjedhjen e kryeprokurores Marku dhjetorin e kaluar si antikushtetues me qëllim kapjen politike të akuzës, duke dhënë edhe shembuj. Prokuroria e përgjithshme e përkohshme, autoriteti i vetëm i cili do duhet të rakordoj informacionin midis prokurorive, rezulton se është bashkëpunëtor
pikërisht në shkeljen më të madhe ligjore dhe kushtetuese. Ekstradimin të Nezar Seitit. Sipas PS-s, demokratët kanë tjetër qëllim. Synon ta kthej zbatimin e reformës në drejtësi në dhjetorin e vitit 2016 dhe praktikisht i bie zhbërja e reformës në drejtësi. Pra do ta kthej në pikën 0, që do të thotë se opozita nuk e do reformën në drejtësi. Në bazë të kalendarit të miratuar me votat e shumicës, propozimi pritet të shkojë në seancë më 15 mars. Topvizchannel.tv nuk është thjesht një faqe interneti, është gjithçka në një faqe interneti. Lajmet më të rëndësishme të politikës, kronikës dhe ekskluzive. Gjithçka rreth sportit me një ndërfaqe përkombëtare në futbollin dhe Formulën 1. Zhvillime nga showbiz e lifestyle në vende në botë me një portal të dedikuar, Pop News. Videot e të gjitha programeve i gjeni me një klikim të vetëm në topvizchannel.tv. Informacioni dhe argëtimi në duart tuaja. Një ndërtes betoni në mes të Voskopojës me shtëpi tradicionale me gur është pamja e parë që shikon çdo turist që viziton fshatin, dikur një qytet me shumë histori. Ndërtesa kontroversiale thuhet se është pjesë e një projekti rehabilitimi të zonës së banuar. Historia, natyra dhe kishat mesjetare të Voskopojës janë një tërheqje shumë e fortë për turistët. Shifrat e atyre që kërkojnë të vizitojnë këtë fshat të famshëm rriten çdo vit dhe për të mbështetur dëshirën e banorëve për të mikpritur turistët, atje nisi dhe një projekt të rehabilitimi. Kanalizimet të ndërtuan nga e para, po ashtu edhe rrugët që po shndrohen me kaldrëm për të respektuar traditën e shtëpive të vjetra ndërtuar me gur. Por në mes të fshatit është ndërtuar një objekt që bie ndesh me gjithë pamjen tjetër. Në mes të shtëpive të vjetra me gur është ngritur një objekt betoni me të njëjtën logjik si kulla në mes të Korçës. Banorët por edhe turistët tregojnë se objekti nuk është në harmoni me fshatin. Është gjë e mirë shumë që të marrë informacione të gjithë. Thonë që është edhe një si tualet për turistët, thonë dhe një qendër informacioni. Nuk është vendi përshtatshëm aty ku e bën. Po kjo shërben se turistët e ujë që vinë nuk dinë, pyesin, ne s'dim t'ju japim përgjigje. Do doja që sheshin ta kishte të lirë dhe qendra e informacionit pa diskutim të ishte, të zinte një vend tjetër. Ndërtesa që do të funksionojë si zyrë informacioni ka edhe një hark simbolik, për të cilin thuhet se është ndërtuar për të përkujtuar persekutimin otoman dhe shkatrimet e djegjet e shpeshta në këtë qendër, e cila në shekujt e errët të pushtimit osman kishte të vetmen shtyp shkronjë dhe akademi. Por simbolika e zgjedhur krijon një kontrast shumë të fortë me arkitekturën e Voskopojës, të cilën nuk e ndryshuan dot as turqit dhe as komunizmi. Keq menaxhimi i mbetjeve urbane të qytetit të Pogradecit dhe fshatrave që ndodhen rreth liçenit kanë bërë që pothuajse i gjithë bregu, por edhe thellësia e ujit të mbushen me plastik dhe mbetje të tjera. Liçeni ku jetojnë shumë lloje shpendësh dhe peshq të rrallë ka humbur kthjellësinë për shkak të ndotjes së madhe. Katastrofës mjedisore në të cilën Shqipëria ndodhet nuk i ka shpëtuar as liçeni Ohrit në Pogradec. Për gjatë gjithë vijës liçenore, duke nisur nga Pogradeci në Tushemisht, kilometra të tërë, mbetjesh, plastik apo dhe materiale të tjera gjenden të depozituara midis bregut dhe ujit. Liçeni Ohrit në Pogradec vazhdon të shihet si një depozit e grumbullimit të mbetjeve. Përpjekjet për të renditur atë në listën e pasurive botërore vazhdojnë prej vitesh, por shpresat për të qenë në UNESCO janë ende të largëta dhe duket se nuk ndikojnë as pak në ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe instancave për të qenë më të kujdesshëm. Karakteristikë e liçenit të Ohrit ka qenë uji i kulluar, por veprimtaritë njerëzore në pellgun e mbledhjes vetëm për pak dekada të fundit e kanë ndryshuar këtë gjendje. Stina e dimrit e rëndon situatën në bregun e liçenit, pavarësisht se edhe në këtë periudhë të vitit turistët nuk mungojnë. Çdo vit Bashkia e Pogradecit shpenzon për pastrimin dhe sistemimin e bregut, e megjithatë nga Pogradeci deri në Tushemisht, gjendja vjen të jetë alarmante për shkak të mënyrës së gabuar të trajtimit të mbetjeve urbane. Fushatës për mbjelljen e pemëve rreth Tiranës sot i është bashkuar dhe një nga gazetarët e njohur. Velia i tha se falenderonte të gjithë ata që i bashkohen projektit për pyllin orbital.
Gazetari Bashkim Hoxha është bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës në aksionin për mbjelljen e 100.000 pemëve gjatë sezonit dimror. Në ditën e ditëlindjes së tij, Bashkim Hoxha ishte pranë kalimit Mjull Bathore, ku mbollën 100 pemë. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i vlerësoi angazhimin e Hoxhës si një detyrë qytetare e që kontribuon në zgjidhjen e problemeve aty ku është nevoja. Jam posaçërisht i lumtur sot që në këtë aksion, edhe pse ditë me shi, bashkuar një nga njerëzit më të dashur për shqiptarët, Bashkim Hoxha, i cili sot ka edhe ditëlindjen, edhe nuk besoj që kishte një mënyrë më të bukur për të festuar ditëlindjen se me mbjelljen e 100 pemëve në këtë zonë të pyetët orbital të Tiranës. Sot pafund mirënjohës për qytetarinë e bashkimit, nuk mjafton të jesh vetëm gazetar i mirë, nëse si e qytetar i mirë. Edhe falenderoj posaçërisht sot që mëngjesin e ditëlindjes pas emisionit e kaloj në Tiranë për këtë mbjellje dhe dua t'ju uroj jetë gjatë edhe ta falenderoj me gjithë zemër për qytetarinë edhe për gjithë kontributin e shkëlqyer në Shqipëri. Kryebashkiaku e vlerësoi nismën për mbjelljen e pemëve të reja që do rrethojnë kryeqytetin me një kurort të gjelbër për mjedis më të shëndetshëm për qytetarët. Fushata jon ndonjëherë për një cinik thotë orena çmenën për ditë, po me sa duket nga shembulli i suksesshëm i bashkimit, vetëm gjërat që kanë këtë sens përkushtimi ditor janë gjërat që hedhin rënj, jo vetëm kuptimin fizik si pemët sot, po edhe në kuptimin moral dhe kulturor për vendin tonë. Moti i përkesuar gjatë natës dhe në orët e para të ditës ka krijuar probleme në transportin detar në Vlorë dhe në Durrës. Era e fortë me shpejtësi 25 deri në 30 metër për sekond si dhe deti me dallk me fuqi 8 ball në det të hapur ka penalizuar lëvizjen në det anijeve dhe mjeteve më të vogla detare. Kapiteneria e portit të Vlorës ka njoftuar se asnjë anije ose peshkaret të mos dalë në det gjatë ditës së sotme deri në një njoftim të dytë. Moti me erëra dhe deti me dallk do të vijojë gjatë gjithë ditës së sotme duke sjell edhe moslëvizjen e tragetit, i cili nuk është nisur sot dhe ndodhet në Brindisi deri në rënien e fuqisë së erës dhe detit. Nëntëdhjetë emigrantë mund të jenë mbytur pas përmbysjes anijes së tyre pranë brigjeve libiane, njoftuan zyrtarët e OKB-s. 3 personat e vetëm që janë gjetur gjallë deri tani thonë se të gjithë personat e zhdukur pas incidentit ishin shtetas pakistanez. Fluksi emigrantëve që nisen nga Libia me shpresën të mbërrijnë në Europë përmes detit nuk ka të ndalur, edhe pse vitin e kaluar Bashkimi Evropian arriti një marrëveshje polemizuese për të siguruar ndihmë rojeve bregdetare libiane me qëllimin që të ndalohet që në piknisje vërshimi refugjatëve drejt Italisë. Agjencitë ndërkombëtare të ndihmës dhe OKB-ja e akuzuan bllokun evropian për një qasje jo njerëzore të çështjes. Nga incidenti i fundit në bregdetin e Libisë kanë dalë deri më tani 10 trupa të pajetë. Por edhe ata emigrantë që arrin të hyjnë në Bashkimin Evropian nuk gjejnë atë që kërkojnë. Me mira persona ndodhen në kampin e çadrave në Kale. Qindra prej tyre janë përfshirë në një rrahje masive që nisi para radhës së supës. 5 persona po luftojnë me vdekjen pas përleshjes së dhunshme mes një grupi të madh emigrantësh afgan dhe eritreas në Kale të Francës. 4 të rinj nga Eritrea të moshave 16 deri në 18 vjeç janë dërguar në një spital të zonës në gjendje kritike për jetën, ndërsa një person i 5 do të trajtohet në Lille për shkak të natyrës specifike të plagëve të tij. 13 emigrantë të tjerë kanë lëndime më të lehta, të gjitha pasojë e goditjeve me shufra hekuri. Ministri francez i mbrojtjes Gérard Collomb vizitoi Kalen gjatë natës e tha se përplasjet atje kishin qenë jashtëzakonisht të egra. Një prej të lënduarve më rënd ka marrë një plumë në pjesën e pasme të qafës. Kjo lloj dhune nuk kishte parë ndonjëherë. Për shkallëzimi i saj është bërë i padurueshëm si për njerëzit të Kales, ashtu edhe për emigrantët. Betejë që zgjati thuajse 2 orë nisi në periferinë e qytetit ku emigrantët ishin vënë në radhë për të marrë racionin e ushqimeve. Në përleshje u përfshin rreth 100 eritreas dhe 30 afgan. Sherri filloi kur afganët nisën të qellojnë me armë zjarri. Edhe pse kampi i emigrantëve të Kales i njohur si xhungla u shkatrua në 2016, me qindra prej tyre vazhdojnë të jetojnë në pyjet përreth me shpresën se një ditë do të mbrijnë në Mbretërinë e Bashkuar. Gjermania, vendi që pret më shumë emigrant, ka ndryshuar rregullat për punësim në këtë vend. Rregulloria e re ka thjeshtëzuar procedurën, e cila tani zgjat vetëm 14 ditë. Përfitues të kësaj skeme janë shtetasit nga vendet e Ballkanit, përfshi edhe Shqipërinë. Që prej nëntorit të 2017-s, procedurat e vizave të punës për shtetasit e Ballkanit perëndimor janë më të thjeshta dhe realizohen brenda një etape. Kur rregulloria për rajonin hyri në fuqi më 1 janar 2016, procedura për të tilla raste ishte e dyfisht. Punëmarrësit paraqisnin kërkesë për vizë tek përfaqësitë e Gjermanisë në vendet e tyre dhe njëkohësisht punëdhënësit kërkonin leje paraprake te zyra e punësimit në vendodhjen e kompanisë.
e kjo bënte që procesi të zgjaste me muaj të tërë. Tani ai është thjeshtuar sepse miratimi paraprak nga zyra e punësimit nuk është më i nevojshëm, sqaruan për Deutsche Welle burime nga Ministria e Jashtme gjermane. Aktualisht, sipas tyre, mjafton që kandidati të paraqesë në ambasadën e Gjermanisë të gjitha dokumentet e nevojshme, duke përfshirë edhe vërtetimin nga punëdhënësi. Pasi të jenë dorëzuar dokumentet në konsulat, kontrollohen nga autoritetet përkatëse në Gjermani, nëse kushtet plotësohen, atëherë jepet dhe viza. Një prej verifikimeve të bëra është nëse ka ndonjë shtetas gjerman ose europian me të njëjtin kualifikim që ka aplikuar për të njëjtin vend pune. Për këtë arsye dokumentet i dërgohen edhe zyrave të punës. Verifikimi normalisht nuk zgjat më shumë se 14 ditë. Nëse ka vonesa, atëherë kjo lidhet me rrethanat individuale të aplikuesit. Bullgaria mori presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Kryeministri Borisov nisi punën në krye të presidencës duke lëshuar kritika të forta ndaj Unionit për mënyrën se si po trajtohen vendet që janë bërë anëtare e Rishtës. Kryeministri bullgar Bojko Borisov nuk humbi kohë, por e përdori nisjen e presidencës së BE-s për të kritikuar shtetet anëtare dhe diplomacinë e bllokut. Kreu ekzekutivit të Sofjes ishte të njëjtë në Bruksel për një seri takimesh që shënuan marrjen e frerëve të drejtimit të BE-s për 6 muajt e ardhshëm. E duke folur gjatë një aktiviteti publik të organizuar nga Fondacioni Hans Zidel, ai fshikulloi anëtarët e Bashkimit Evropian me pretendimin se e kanë penguar vendin e vet t'i bashkohet zonës pa kufi të Schengenit. Bullgarisë dhe Rumanisë ju dha drita jeshile e Komisionit Evropian për të bërë pjesë e kësaj hapësire në vitin 2010, por duke qenë se pranimi duhet të jetë i njëzëshëm, hyrja e tyre është bllokuar nga një grup vendesh që përfshin Francën, Gjermaninë dhe Hollandën. Jo më larg se të dielën, ministri i brendshëm bavarez Joachim Herrmann e ngriti zërin sërish kundër përfshirjes së Bullgarisë në zonën e lëvizjes së lirë me argumentin se zgjerimi i Schengenit nuk mund të bëhet në kurrizin e sigurisë së shtetasve gjerman. Në fjalën e tij Borisov nuk bëri emra, por u shpreh se Europa duhet i jap fund shpikjes së preteksteve për t'ia ndaluar vendit të vet këtë proces, ndërsa e përshkroi Bullgarinë si mbrojtësin më të mirë të kufive të jashtëm të bllokut. Hetimet për ndërhyrjen ruse në zgjedhje kanë shkaktuar edhe një përplasje mes demokratëve dhe republikanëve në Senatin Amerikan. Udhëheqësi i demokratëve në Senatin Amerikan Chuck Schumer kërkon dorëheqjen e kreut republikan të Komisionit të Zbulimit të Dhomës së Përfaqësuesve, Devin Nunes, me pretendimin se ka kryer veprime që minojnë hetimin mbi mundësinë e bashkëpunimit mes fushatës së Donald Trumpit dhe Rusisë. Schumer, i mbështetur dhe nga liderja demokrate në Dhomën e Përfaqësuesve Nancy Pelosi, i dërgoi një letër kryetarit të kësaj dhome Paul Ryan, ku këmbgul në shkarkimin e menjëhershëm të Nunesit, njeriu që e ndryshoi në heshtje memon eksplozive me akuza për abuzime nga ana e FBI-s, pa e informuar për këtë kolegët e tij. Demokrati më i lartë në Komisionin e Zbulimit deklaroi 2 ditë më parë se dokumentet sekrete janë bërë ndryshime përpara se ai të dërgohej në Shtëpinë e Bardhë, duke mos paraqitur kështu versionin e treguar ligjvënësve. Memoja kritikon Byron Federale të Hetimit për qëndrime të njëanshme ndaj Trumpit dhe mund të ketë pasoja në verifikimin e ndërhyrjes ruse në zgjedhjet amerikane. Demokratët më të fuqishëm në të dyja dhomat e Kongresit thonë se republikanët kanë vendosur të mbjellin ca teori konspiracioni dhe të sulmojnë integritetin dhe besueshmërinë e zbatimit të ligjit federal me qëllimin të mbrojnë presidentin dhe të minojnë punën e prokurorit të posaçëm Robert Mueller. Punimet e një prej grafistëve më të njohur të artit të realizmit socialist janë ekspozuar sot në Tiranë. Familjarët e Pandi Meles prekohësh dëshironin të sillnin publiku disa prej grafikave të tij të pa ekspozuara më herët, sidomos pas ndarjes nga jeta të një prej përfaqësuesve më të spikatur të grafikës shqiptare. Ashtu si në këto boce, është e lehtë të kuptohet që artisti ka element ndjesor edhe brenda skemës së realizmit socialist, kur i duhet që në kapuçën e Santa Clausit të vendos shenjën e yllit, apo edhe të flas për plane 5-vjeçare nga perspektiva e një fëmie. Në backgroundin ton aktualisht kemi disa katet kohës të cilat për herë në gjithë në artit shqiptar ekspozohet boca, një bocë në përmasat reale që autori punon në mënyrë unike në formën handmade, dhe gjithashtu për krah është dhe një nga kopjet e shtypit të 100, 1000 ose 2000 kopjeve që bëhesh pasur parasysh kërkesë ofertën e kohës. Ekspozita është ndarë në disa motive, fillesat i ka me skisat e para të gjeniane, me të cilat Pandi Mele ka mbrojtur diplomën e studimeve të tij në Rusi, e më pas dhe së realizmit socialist i pas viteve 90. Pjesa më e madhe e këtyre punimeve pa ekspozuar dhe pa para më parë nga syri në pjesë e fondit familjes, po është ndryshme që ka punuar babai janë të gjitha të pa ekspozuara më parë. Kjo ekspozitë
Perspektive do të qëndrojë hapur deri më 10 shkurt në fjalë. Këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.